Pensioni me një vlerë qesharake dhe çmimet në treg mjaft të larta e bëjnë të papërballueshme jetesën për moshën e tretë. Kësaj kategorie të vuajtur ndër vite, nuk po i shmangen hallet edhe problemet edhe sot. Pensioni ulet mujor që ata marrin për vitet me mundë me djerë që kanë punuar, bën që ata të kenë vështirësi ekonomike edhe në blerjen e ilaçeve, medikamentet të cilat janë të domosdoshme për shëndetin e tyre, pasi një pjesë e mirë vuan nga sëmundja e diabetit, zemrës apo tensionit. E përballoni dot jetesën apo edhe qoftë edhe blerjen e ilaçeve me pensionin që merrni? Se kishim përballu, nuk do ishim këtu. Se ekzistonim, unë kam punuar shëmtar, po më pyet. Vetëm një gjë, që ilaçet qarkullojnë më shumë falco se sa të vërteta. Mirë se si majmë ilaçi, po i majmë s'ka dume një herë. Ajo, ku përballohet mi? Unë për shemb jam pa asistencë, pa punë. S'ka ma si në pu, si ti përbëllohet. Arrini ti merrni të gjitha ilaçet duke qenë se keni këtë gjendje ekonomike? Ku arrimi, mami, matë, nuk shepa ato që i majmë, s'ka du me thash, me borgje. Po, pjerë shka, shkiva tje, adi kish pjemni me, adi shqip ilaçet, ku qa, pa drita, jena, i ka prej pa drita, pa asistencë, pa pun, pa gjithë, ku, si mund tjetosh për këtë situatë. Ka më suat, ma të bështirë mu? Keni besim në ilaçet që merrni? Asnjëherë jo. Edhe pensionin jemi dobët shumë, edhe s'kemi që gjithë temi, lumneve. Keni besim në ato ilaçe që merrni? Jo. Pse? Se s'janë të mbleshme, janë të prishërot, s'ka duara. A i përbaloni tot me pensionin që merrni ilaçe që pleni, që duhet pleni? Asnjëherë, në 150.000 lekë, kuptoni, nuk mund marë. Ka marrë dje pa dje 25.000 lek ilaqe, që dy pako ilaqe. Nuk i përbaloj dhëtë. A keni besimi në këto ilaqe që merëni në përfarmaci? Asi herë. Pse? Asi herë, se të skadume. Vetë ja po di këtë hecë. Pse keni ndjerë ju vetë në trupin tuaj që ato nuk ju bëjnë efektin që duhet bëjnë? Po, e kam ndjerë. Të pi ilaqe tensionit, këtë. Çdo muaj ju duhet merrni ilaçe tensionit, zemrës, diabetit, varet nga smundjet që ju keni. A e përballoni dot blerjen e këtyre medikamenteve me pensionin që merrni? Juve rrofshi që erdhi që kujdesoheni se nuk përballohet asgjë. Ne jemi shumë pension të ulë. Neve ilaçe, drita, ujë jemi tërpikt me këto pagesat e shtetit. Kështu që na gjeni një pakicë e vogël. Vini dorë në bashki, në qeveri, për gritjen e pensionit, se pensionit ka lënë shumë të ullët. Burë e grua, rreth 120.000, kështu 220.000. Mund të thua që s'gjede 100.000 për të ngrënë. A keni besim në këto medikamente që merën në farmaci? Nuk kemi, se ata po thonë vetë që po futen falso. Nuk kemi, fare besim nuk kemi. Kur ata i bëjnë vetë që i ndërojnë etiketat, ndërojnë datat, qa besim kemi, pim kotë, po bën mirë, nuk bën mirë. Ma dje këto ko, blerja ilaçeve me listë është bërë një fenomeni shpesht edhe në farmacitë e qytetit. Kjo bën që njerëzit i marrin ilaçet me kokra, por kura e paplot nuk e shëron sëmundjen. Dhe i gjithë kjo vjen si pasojë e pensionit të ulët dhe gjendjes së vështirë ekonomike me të cilën përballet mosha e tretë.